Kovacev. Dhe ishte nga ata miq të mirë dhe të mençur dhe të matur, sa që dhe në një moment pune dinte me shumë maturi dhe zgjuarsi të të ndihmonte dhe të thoshte në momentin e dur atë që duhej dhe më të mirën që duhej. Dhe për këtë ai sa kemi punuar bashkë, do t'i thoja faleminderit me gjithë se dhe ja kam thënë. Nga fjalët që ju thonit duket që e njihni mirë, a mendoni që ka pasur ndonjë peng? Peng. Ishte një familje jashtëzakonisht e realizuar. Them që mbase një peng, sepse vetëm disa muaj përjetoj momentet më të lumtura të qenërit gjysh. Them që ky mund të ishte miraku që ai mund të ketë ikur. Ta kishte parë dhe më shumë beskën e Bockën.